Bëhet fjalë, Jonida e ka në fakt për rastin që ka ndodhur në komisariatin numër 3. Po. U vra edhe u vra njëri nga policët e policisë. Nga policët bëhet fjalë për rastin kur Ludian Zaimi ka vrarë, i mori jetën Çau Saliasi. E shohim pak bashkë. Kjo video ishte shumë tronditse në atë kohë edhe pak për policinë e shtetit. E shohim që ta kujtojmë. Patjetër. Tani do të shohim ekskluzivisht të gjithë ngjarjen të filmuar nga kamerat e sigurisë, brenda ambienteve të komisariatit numër 3 dhe jashtë këtyre ambienteve. Ky është momenti kur të gjithë efektivët e policisë që me sa duket do të bashkëpunojnë në turnin e tretë të mbrëmjes së djeshme, janë duke diskutuar me njëri tjetrin. Autori del për jashta, pak për para ka dalë edhe viktima, 55 vjeçari, nuk ka konfrontim fizik dhe kjo duket qartë nga videoja, po nuk përjashtojmë dot një konfrontim verbal me njëri tjetrin, për aq sa duket nga pamjet që programi sot ka siguruar ekskluzivisht nga kjo ngjarje. Ky është momenti, kur Ludian Zaimi, 25 vjeç, ka qelluar në drejtim të kolegut të tij, 55 vjeçari Çaush Saliasi, siç e shihni, me disa plumba nga pistoleta që ka pasur në shërbim. Sa e vështirë ka qenë ta shohësh vetë dhe më pas të transmetosh? E vështirë, pa tjetër, shumë e vështirë. Mm-hmm. Po shiko, përse të erdhen komendet për etikën televizive? Komendet erdhen në atë kohë nga drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, i cili, në me thënë, ka dërguar një mesazh edhe për shkak komunikimit që ne kemi pasur, që ndjej shumë keq që kjo video ishte transmetuar, që policët ndjeshin shumë keq që e këshin parë këtë video. Vet ishe në pikë pyetje? Jo. Pse? Sepse përveç keqardhjes, ne kemi një mision dhe një detyrë për të zbardhur të vërtetën, të cilën sigurisht e kanë dhe institucionet në rastin konkret të kësaj ngjarje, për një ngjarje tjetër e ka policia dhe prokuroria. Po ne jemi midis institucioneve dhe besimit publikut. Edhe po t'i kthehemi pastaj besimit që publiku ka tek institucionet, nëse nuk do t'ishim ne, do t'ishte shumë e pabesueshme çdo lloj gjëje që institucionet japin si version zyrtar. Do të thonë ne nuk do duhet të ekzistonim në të kundërt. Ku është ai momenti too much ndoshta i një gazetari? Pra, e të zbuluarit të çfarë do lloj gjëje? Në ç'kuptim? Pra, jemi në rastin në fjalë. Ti e ke marrë një mesazh dhe të ka kërkuar një drejtues institucioni që ndoshta u publikua, ndoshta ishte më shumë se ç'duhet. A ka një kulm se deri ku duhet arri publikimi në media? Si mendon? Patjetër, ky është një debat edhe një diskutim i gjatë. Po unë mendoj për sa kohë një material i shërben zbardhje së një ngjarje të vërtet, e cila ka gjasa të mos kuptohet, dhe ka të bëj përverse me policinë e shtetit në rastin konkret, vetë me institucionin, me regulat, me mënyrën se si zbatojnë regulat, si ndërtohet puna, si merret turni, si qasen policët në një rrethant të tillë, u kuptuan shumë gjëra. Marrëdhëniet sociale mes tyre. U kuptuan shumë gjëra nga kjo video, u kuptuar ngjarja si kishte ndodhur pa asnjë lloj dyshimi më, sepse gjithë dinamika ishte shumë e qartë, nuk ishte më pika dyshimi nëse ishin konfrontuar, ishte pa dashje apo ishte me dashje, ishte me vedi. Ke patur pikë pyetje pas publikimit të saj? E mendove që të thuash bëra gabim jo, që... Jo, në asnjë moment. Në asnjë moment. Sepse, në momentin që ti nuk e nxjerr një material për qëllime, se di, klikimesh? Komerçale, o krejtësisht të vogla, po e nxjerr një material se je i bindur që ky material tregon disa gjëra që njerëzit duhet i din, përveç kuriozitetit për ngjarjen, që këtë bësh me një institucion publik që është i lidhur drejt për drejt me jetën e njerëzve. Patjetër. Ka të bëj me shumë të tjera që rrjedhin nga kjo. Qartë, po, a është presioni i klikimeve në këmës? Jo, fare. Absolutisht. Kjo video nuk është nxjerrë për klikime dhe kjo video nuk ka... Duhet a themi që është një ndër videot më të klikuara. Nuk ka bërë aq klikime. Nuk ka bërë aq klikime? No, nuk besoj që ka bërë. Unë nuk e di sa klikime ka. Në me thënë, ne nuk i kontrollojmë videot me i pa a ka bërë klikime apo jo. Të me thënë, kjo video është nxjerrë në sot për të ndërtuar diskutimin për ngjarjen, e cila kishte ndodhur një ditë më parë dhe ende ishte pa qartë si kishte ndodhur. Është, po ta sqarojmë që është një ndër videot më të klikuara. Okej. Okay, është një ndër videot më të klikuara. Mbase, ndoshta nuk ka qenë qëllimi i tillë, siç e përta, po fare. Mendon që është i gabuar qëllimi i kohës sot me të klikimeve? Sa është presioni i klikimeve në punën tënde? Unë besoj që është e gabuar të bësh diçka për klikime si qëllim primar.
Nëse një material është shumë i mirë dhe i shërben dhe i zbardh të gjitha ato pikpyetjet që duhet ne t'i zbardhim për publikun dhe nga ana tjetër bën dhe klikime, po është gjëja më normale në botë. Po nëse ti bën një material ose bën një panel ose bën një situatë vetëm për klikime, nuk e di, kjo më duket qesharake. Po pse? Mendojnë që sot bota rrotullohet rreth klikimeve dhe nuk duhet që të ndodhë kështu? Më duket qesharake. Nuk e di a duhet të ndodhë kështu apo jo. Në fakt kështu po ndodhë, po mua më duket qesharake. A ka patur njerëz që ta kanë komentuar publikimin e kësaj video si për klikime? Jo, asnjë. Askush? Jo. Shiko, nuk komenton dikush një njerëz që e njeh për 20 vitesh. Nëse dikush është një njerëz që është në media për klikime, publiku nuk është budala. Njerëzit kërkojnë gjëra. Njerëzit kërkojnë që ti të jesh i pari që publikon. Misioni i gazetarit ka raste që ti do të jesh i pari. Dhe duhet ta themi që ti jesh i pari, identiteti i klikuar. Patjetër, po identiteti në media, edhe qasja që ti ke ndaj ngjarjeve, ndaj personazheve, mënyra si i pyet, mënyra si i sjell në studio, qasja që ti ke është e vërtetë, e kalon masën, se kalon masën, je i vrazhd, je, nëse ka lloj-lloj natyrash, domethënë, personalitetesh televizive. Mirë, nuk të pyes më për masën se the që kjo nuk e ka kaluar masën në publik. Po jo, asnjëherë.